El, ka nisur numërimi i votave? Jo, në fakt, ende s'ka përfunduar edhe mbritja e kutive të votimit, për shkak se disa fshatra janë të largët, për nuk të mund të përmendë fshatin Tërbaç, i cili është më i largët i rreth 1 orë 30 minuta. Në momentin që ne po flasim, kanë mbërritur 30 kuti që janë të depozituara paktën në hyrje të KZAZ-s, ndërkohë që 6 kuti të tjera të paktën sipas informacioneve janë shumë pranë për të mbërritur në vendin ku do të numërohen vota e qytetarëve sot, 8676 qytetarë që votuan ditën e sotme në bashkinë e Himarës. Ndërkohë, në momentin që do të mbërrin dhe ato kuti të cilat, siç e theksova, janë pranë vendit duke ardhur në KZAZ, atëherë do të bëhet dhe verifikimi i kutive, të gjitha kutive, dhe më pas do të nisi dhe procesi i numërimit. Por sigurisht kjo mbetet në dorën edhe pak të grupeve të numërimit, që do janë 4 grupe, se kur do të afilojnë këtë proces numërimi, por me shumë gjasa dhe për faktin se para se të nisi procesi numërimit zyrtarisht, grupet e numërimit bëjnë një lloj prove për të shikuar nëse të gjitha pajisjet janë në rregull dhe të gjitha kamerat monitorimet janë në rregull për të vijuar më pas me procesin normalisht të numërimit. Dhe kjo provë sigurisht që do kohën e vetë dhe me shumë gjasa procesi numërimit mund të fillojë dhe rreth orës 11. Dhe sigurisht pasaj në varësi të ritmit të numërimit që do të kenë kutitë e votimit, do të kemi dhe rezultatet paraprake, por me shumë gjasë rezultatet paraprake mund të presim në orët e para të mëngjesit, ose para mesditës së ditës së nesër me të kemi dhe një rezultat final se kush nga dy kandidatët do të triumfojnë në këtë zgjedhje, socialisti Mangjel Tavo apo opozitari, kandidati i opozitës Petro Gjikuria. Në momentin që flasim nuk janë konstatuar problematika, përsa e përket paktën procesit të mbërritjes së kutive të votimit. Sigurisht që çdo kuti votimit do kohën e vetë që të mbërri nga qendra e votimit në KZAZ dhe nuk ka patur vërnesa të tjera përveç se kohës që duan të kenë që kanë në dispozicion ose për shkak të rrugës së gjatë që siç e theksova ka fshatra që janë rreth 1 orë e gjysmë larg dhe për këtë arsye kërkojnë edhe më shumë kohë për të mbërritur në KZAZ, por edhe për shkak edhe të trafikut që u krijuar pasi shumë nga makinat që erdhën pikërisht në KZAZ kanë duhet të mbani radhën e tyre, dhe pasi çdo kuti që zbriste këtu duhet të zbriste sipas rregullores, pra do të ishin kryetarët e komisioneve ata që e sillin kutin, do verifikohej gjithashtu në fillim dhe më pas sigurisht gjithë ky proces është në shoqërinë e forcave të policisë. Ndërkohë, siç e theksova, presim dhe 6 kutit e tjera që mund të mbërrin në minutat që në vijim, por sigurisht më pas do të siç e theksova, do të ketë edhe një proces prove dhe në momentin që do ta vendosin grupet e punës se kur ta nisin, do të kemi dhe fillimin e procesit të numërimit, por siç e thash, mbetet për të parë nëse ky proces do të nisi para ose 11 apo ndoshta edhe më vonë për shkak se edhe se të provës që paktën sipas rregullave duhet të bëjnë edhe grupet e numërimit për të qenë gjithçka korrekte dhe për mos lënë vend për asnjë dyshim. E qartë, ndërkohë sa i takon mënyrës se si janë sjellur kandidatët, pati një reagim para pak minutash nga Petro Gjikuria, të cilin ne patëm mundësi edhe ta ndjekim, po ndoshta diçka më tepër edhe pasi u mbyllën kamerat. A që bindur ishte edhe me kamera fikur për fitoren e tij Gjikuria, Enkel? Zoti Gjikuria, në fakt, ka patur jo vetëm bindjen e vetë që do të dalë triumfuese në këto zgjedhje, por ka patur edhe akuza, pra që bie në ndeshje dhe me besimin e tij që ai ka për fitoren, pasi ne kemi parë që ka qenë vetë opozita ajo e cila ka akuzuar Ramën gjatë ditës së sotme se ka bërë një farsë në këto zgjedhje. Pra duke lënë të kuptohet që ka patur abuzime sipas opozitës, por Zoti Gjikuria sigurisht edhe jashtë kamerave shpreh bindjen sepse çdo kandidat që hynë në garë me idenë që ai do të jetë fituesi dhe sigurisht është vota e qytetarëve ajo që vendos përfundimisht se kush nga dy kandidatët do të triumfojë në këtë zgjedhje, por si nga Zoti Gjikuria po ashtu edhe nga Zoti Mangjel Tavo, i cili gjithashtu shpreh bindjen që do të jetë triumfues dhe kjo është mëse normale mes dy kandidatëve. Por ndonse Partia Socialiste ka heshtur ditën e sotme në këtë zgjedhje duke respektuar sigurisht dhe procesin e votimit, nga ana tjetër opozita ka patur akuzë
akuza të vazhdueshme gjatë ditës së sotme. Dhe shkak është bërë pikërisht problemi, le të themi, më seriozi që ka patur këtë herë bashkia e Hejmarës, që ka qenë pikërisht e lidhur me kartat e identitetit të pavlefshme apo të skaduara. Dhe për këtë arsye, rreth 6000 qytetarë nuk mundën që të votonin. Së pari, kjo problematik u konstatua në Himar fshat, ku rreth 200 qytetarë nuk mundën të votonin dhe sigurisht në fillim shkaktoi edhe një lloj kaosi, por në asnjë moment nuk patëm një ndërprerje totale të procesit të votimit në atë qendër votimi, pasi komisionerët vijuan punën e tyre me qytetarët e tjerë që i plotësonin të gjitha kriteret për të patur të drejtën e votës, por një lloj kaosi patëm, por nuk e cënuan në asnjë lloj momenti procesin e votimit. Në fakt një problematikë që në fakt as Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund ta zgjidhë, pasi duhet të jetë Ministri i Brendshme që jep një vendim për të lejuar ose jo ata qytetarë të cilët ka skaduar karta e identitetit. Duke marrë shkas nga, le të themi, nga eksperiencat e zgjedhjeve të tjera, ne kemi parë që janë lejuar, por gjithmonë me një vendim nga Ministria e Brendshme. Por këtë herë Ministria e Brendshme nuk kishte një vendim të tillë, duke bërë që rreth 6000 qytetarë të mos votonin ditën e sotme dhe të mos shprehnin vullnetin e tyre për kandidatin që ata preferonin të ishte në krye të Bashkisë së Tiranës, që me shumë gjasa do të zbulojmë ditën e nesërme. E qartë, ndërkohë ka edhe një zhvillim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Enkel, një njoftim të fundit të cilin do e ndajmë bashkëpërisht pra me të gjithë teleshikuesit, që ka të bëjë me komisionet e qendrave të votimit. Jeni duke ndjekur edhe në ekran në postimin, komisionet e qendrave të votimit po vijojnë dorëzimin e materialeve zgjedhore në Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve numër 88. Së bashku me kutitë e votimit dhe materialeve zgjedhore po dorëzohen edhe pajisjet e identifikimit elektronik PEI dhe kamerat monitorues që u përdorën në qendrat e votimit. Deri tani ka përfunduar dorëzimi i materialeve zgjedhore për 21 qendra votimi nga 36 në total. Pra janë edhe 15 qendra votimi në Kelç, çka do të thotë se besoj do të vonohet, siç e the edhe kur nisëm lidhjen së bashku, do të vonohet nisja e procesit të numërimit të votave. Po, me shumë gjasa, dhe pse ne gjatë raportimit që kemi patur, paka shumë prisim që procesin numërim të nisë të rreth orës 10, por sigurisht duke marrë parasysh dhe vonesat që shkaktohen për shkak dhe të trafikut, për shkak të largësisë të fshatrave, për shkak të verifikimeve që duhet në bërë për kutit, sepse gjitha këto kërkojnë kohën e tyre, dhe në momentin që do të kemi të gjithë procesin të përfunduar të dorëzimit të kutive të votimit, atëherë do të jetë grupi i numërimit, katër grupe numërimit, të cilët do të marrin në dorëzim, le të themi, të gjithë procesin tjetër, pra që është procesi i numërimit dhe mjaft i rëndësishëm, dhe sigurisht në këtë proces numërimi do të presim nëse do të kemi dhe praninë e kandidatëve që do të ndiqin nga afër ose jo këtë proces, por ne kemi parë që herët e tjera kanë qenë të pranishëm në zgjedhjet e shkuara, kanë patur edhe simpatizant madje në momentin kur janë numëruar votat, por kjo vetëm për tu parë sigurisht. Kjo, si shpëtheksoja, në fakt, të gjitha kutit, si që shikojmë në këto momente, mund të i paraqesim live, po të shikojmë në këto momente, të gjitha kutit janë të vendosura në hyrje të KZAZ-s, ku çdo kryetar komisioni që ka qenë sot në qendrën e votimit të tij, qëndron pranë kutive që ai ka patur në atë, pranë kutit që ai ka patur në atë qendrë votimi, pasi kështu e kërkon rregulloja, dhe është vetëm kryetari ai i cili komunikon me personin që i dorëzon kutinë e votimit dhe duke dorëzuar sigurisht dhe proces verbalin i cili verifikohet imtësisht nëse është i rregullt proces verbali, nëse lidhet me kutinë që ka, sepse çdo kuti ka një numër identifikues, dhe gjithashtu edhe nëse një kuti ka dëmtime apo s'ka dëmtime, sepse në këtë mënyrë do të lindin dyshime. Por deri në tani gjithçka ka shkuar në rregull, dhe sigurisht që vonesa që ende presin siç e shikojmë radhën në hyrjet e KZAZ-s ka për shkak sepse çdo kuti duhet të verifikohet dhe kërkon kohën e saj. Por në momentin që verifikohen këto kuti, presim që do vinë dhe kutit e tjera që ende nuk kanë mbërritur. E kuptoj. Ndërkohë, sa i takon të gjithë përgatitjes në ambientet e brendshme, si gjithmonë monitor ku duken votat nga të dyja anët, Enkel, është po themi e vetmja pjesë që do të tregojmë atë se çfarë do të ndodhë, apo ka edhe kamera sigurie në ambientet e brendshme. Çfarë dihet deri në këtë moment nga informacionet që mund keni patur edhe me stafin organizues të KZAZ-s?
Sigurisht kamerat e sigurisë të ambienteve janë kamerat e sigurisë të ambienteve, ndërkohë që kamerat që janë posaçërisht për sa i përket fletës së votimit janë kamerat speciale që ne kemi parë edhe në qendra edhe në procese të tjera të zgjedhjesh ku çdo fletë votimi duhet të kalojë në syrin e kamerës që ky sy më pas e transmeton atë në një ekran të madh për të gjithë për mediat por po ashtu edhe për kandidatët dhe simpatizantët që ndodhen aty dhe sigurisht gjithë ky proces regjistrohet për të patur çdo shuarje dyshimi për manipulim të votës apo ndoshta për një anashkalim të një vote dhe në këtë lloj forme sigurisht në grupin e numërimit që ndrojnë në të dyja krahët do të ketë komisioner qoftë nga ana e opozitës qoftë nga ana e Partisë Socialiste pra do të jenë të dyja në të katër grupe do të ketë përzierje të komisionerëve që sigurisht duke mbajtur vetëm në kontroll apo duke shuar në këtë lloj forme çdo lloj dyshimi që një grup mund të manipulojë apo një grup mund mos e bëjë punën ashtu siç duhet dhe ashtu siç është zakoni dhe siç është në ligj grupet e komisioneve e grupet e numërimeve janë sigurisht në komisioner të Partisë Socialiste, komisioner të opozitës, të cilët të dy grupet verifikojnë votën që kalojnë tek monitori. Monitori është sigurisht pjesa më e rëndësishme e cila bën dhe regjistrimin e votës në momentin që kalon aty dhe nuk mund të ketë më aludime për sa i përket vërtetësisë së saj. E kuptoj. Ndërkohë sa i takon vëzhguesve Enkel edhe në qendrat e votimit gjatë ditës së sotme, po më vonë edhe tek qendrat e numrimit edhe vetë Celibashi ishte atje. Kanë qenë vetëm shqiptar pra të administratës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo të forcave politike apo nga komunikimet që keni patur ndoshta ka qenë ndonjë përfaqësues si i Selive të huaja që e kanë ndjekur nga afër procesin pavarësisht se i pjesëshëm vetëm për një bashki. Në qendrat e votimit mund të jenë vëzhgues vetëm ata vëzhgues të cilët janë akredituar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kushdo mund të vijë të shikojë se si mund të hyjë në ambient ndoshta edhe të KQZ-s, edhe të qendrave të votimit për të ndoshta për të votuar, por ndoshta edhe për të shkuar aty, nuk është se mund të ndalojë dikush, por nuk mund të quhet vëzhgues një person i cili nuk akreditohet nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ligjërisht njihet si vëzhgues vetëm ata që marrin një akreditim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, përfaqësues të selive të tjera në Himar, unë nuk kam konstatuar që të ketë patur vëzhgues të tillë për të parë se si ecën ky proces, se si ecën ky proces votimi, por sigurisht mund të ketë patur persona të interesuar që në fakt dhe vetë zoti Celibashi i përmendi në deklaratën e tij ku tha që ka pasur dyshime që persona të ndryshëm mbanin dhe shënime se kush ka votuar në një qendër votimi apo në një tjetër, por këto nuk janë mund të quhen vëzhgues, por mund të jenë persona të ndryshëm që mund të jenë futur aty nga persona ose nga subjekte të ndryshme, por që janë gjithmonë në shkelje të rregullore. Pasi sigurisht në vëzhgues mund të jetë vetëm një person i akreditetuar dhe që njihet me ligj. Ka patur ndonjë reagim nga pala tjetër, nga pala socialiste, nga kandidati Tavo apo nga të tjerë përfaqësues politik në raport me gjitha zhvillimet e ditës së sotme, sepse pala tjetër pra bashkëfitojmë ka patur edhe akuza, ka dalë edhe gjykuria duke deklaruar se është ai kandidati fitues, pra duket sikur nga Partia Socialiste nuk ka ndonjë reagim, është heshtje deri tani Enkel. I vetmi reagim që ka qenë nga Partia Socialiste ka qenë vetëm në momentin kur zoti Tabo votoi në palas ku bëri thirrje qytetarëve që të dalin të votojnë në masë dhe duke shprehur dhe bindjen e tij për fitoren e tij, por gjithashtu ku u pyet nga ana e medias për sa i përket problematikës së kartave të identitetit, zoti Tabo tha se ka institucione kompetente dhe që kanë kompetenca pikërisht për të marrë me këtë çështje dhe se nuk është detyra e tij apo nuk donë që ta komentonte këtë situatë, pasi me të drejtë sigurisht janë institucionet ato që merren dhe vlerësojnë situatën në këtë rast. Ndërkohë nga opozita ka patur vazhdimisht akuza, duke nisur nga zoti Vangel Dule, nga vetë zoti Gjikuria, nga zoti Flamur Noka, të cilët në fakt kanë patur një të përbashkët, duke akuzuar majorancën se kanë abuzuar me pushtetin e tyre për të ndikuar tek qytetarët e Himarës që në kutitë e votimit të votojnë zotin Tabo. Madje, sipas tyre dhe 6000 qytetarë të cilët nuk u lejuan të votojnë për shkak se kishin kartë identiteti të skaduar,
sipas tyre është e qëllimshme, por sigurisht nuk paraqiten ndonjë provë për të parë nëse ishte e qëllimshme apo jo kjo gjë, por ajo çka rezultonte në paktën në verifikimin që bëhen edhe elektronikisht në qendrën e votimit rezultonte që qytetarët kishin një kartë identiteti të skaduar që nuk i lejonte që ata të shprehin vullnetin e tyre dhe të votonin. Madje zoti Noka akuzohet për drejtim mazhorancës se ka bashkëpunuar me banda për të ushtruar presion ndaj qytetarëve, ndaj bizneseve në Imar për të tjetërsuar sipas tij votën. Ndërkohë nga ana tjetër zoti Dule e cilësoi procesin e zgjedhjeve një absurd, pasi sipas tij drejtësia nuk është shprehur ende për sa i përket një ankimimi që ka bërë Partia për Bashkimin për të Drejtat e Njerëzit dhe zoti Veleri për dekretin e zotit Begaj që shpalli datën e zgjedhjeve sot. Dhe sipas tij, për sa kohë drejtësia nuk është shprehur, ky është një proces absurd, pasi zoti Dule këmbgul që mandati i Belerit si kryebashkiak i fituar në zgjedhjet 2023 është hequr padrejtisht dhe jo ligjërisht. Faleminderit për momentin e Gjangoli për informacionet që na përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë.